Mbretria e Dardane doli në skenën historike në shekullin 4 para erës sonë dhe u bë një ndër faktorët e rëndësishëm politik dhe ushtarak në Evropën juglindore gjatë shekujve 3 dhe 1 para lindjes së Krishtit. Mirpo derisa Dardanët u ngjitën në statusin e një mbretërie të fuqishme, ata u përballen me një sër sprovash. Dardanët e gjetën veten të ngatruar në një sër konfliktesh me Perandorinë Maqedonase. Këto betejë vunë në provë fuqinë e tyre, duke vendosur vendosshmërinë dhe unitetin kundër një armiku të frikshëm. Ata po ashtu lidhen edhe aleancë me Romakët. Por, siç do të zbulojmë më tej, aleancat në botën e lashtë shpesh ishin shpat me dy teha. Pavarësisht aleancës së tyre, Romakët përfundimisht do të tradhtonin Dardanët, duke ndryshuar rrjedhën e historisë së tyre përgjithmonë. Kjo kthesë e pabesën ngjarjeve do të lënte gjurmë në trashëgiminë dardane. A u romanizuan Dardanët apo kanë arritur të ruajnë identitetin e tyre unik? A janë shqiptarët e sotëm pasardhës të këtij populli të lashtë? Në shekullin e 4, krijohet nga burimet e autorëve antik, kemi krijimin e mbretërisë dardane. Dhe kjo mbretëri pastaj pat një rëndësi jashtëzakonisht shumë të madhe në ngjarjet të cilat u zhvilluan në antikitet. Sidomos ishin të njohura luftrat me Maqedoninë, pastaj ishin edhe dy invazione të mëdha të cilat ndërlidhen pikërisht me Dardanët, siç ishte invazioni i keltëve, pastaj edhe invazioni i bastardëve që kishte ndodhur në territorin e Dardanisë. Këto ngjarje na lënë me kuptu që Dardanët e kishin një organizim social, sepse kur flasëm për organizimin social, ka pasë raste ku disa historian, arkeolog të ndryshëm thonin që Dardanët e kishin institucionin e mbretit, kishin mbretin, por nuk ishin një shtet i zhvilluar. Kjo erdhi si pasojë e mungesës së qendrave urbane, të cilat sipas tyre nuk ekzistonin në Dardani. Mirë, por nga gërmimet e fundit arkeologjike dhe nga të dhënat e autorëve antik, del që në Dardani ekzistonin qendra urbane, ekzistonin qytete, për arsye se autorët antik veç i përmendin ato qytete, dhe gjithashtu ekzistonte një organizim social, sepse ishte mbreti dhe pastaj mbreti kishte edhe bartësit e tij. Ajo që është e rëndësishme theksohet është që mbretëria dardane ishte e konsoliduar, kishte një territor kompakt dhe një kufit e stabilizuar mirë. Nuk kemi një aristokraci, themi civile, por është një aristokraci ushtarake dhe pushteti ishte i trashigueshëm. Ne nuk i dim gjithë emrat e mbretërve dardan, sepse burime e hershme, sidomos ato të shekullit të 4, kur kemi edhe fillimin e kësaj mbretërie, i referohen mbretërve dardan hersi Basileus e hersi Rex, pra që vinte qoftë nga ndikimi grek apo latin, sepse Basileus kryesisht është për të ardhë nga bota greke, sepse ishte fjalë greke për mbretin, ndërsa Rex latine për mbretin. Megjithatë ne i dim për ekzistencën e këtyre mbretërve. Ndërsa mbreti i parë që përmendet burime është Longari dhe e dim që pushteti ishte i trashigueshëm për faktin që pushtetit thëra Longari e trashigon tek djali i ti. Dhe tre emrat e mbretërve lirë, për pas Longari të dim edhe Batum dhe Mënunin. Historia politike e shtetit Dardan nuk është e njohur qysh në nismën e saj. Prandaj, për të mund të flitet, aty nga viti 324-323 para erës sonë, kur Dardania hyrë në sferën e interesave të Maqedonisë dhe interesimit të shkrimtarve antik për të. Shka ku bë pushtimi Dardan i Peonis, duke ndjerë reziku në shtetit Dardan, Filipi II ndërmori fushat luftarake dhe mundi të pushtoj pjesën jugore të mbretëris. Kjo humbje nuk e dobësoj Dardanin. Për kundrazi, pas zdekjes së Filipit II, shtetit Dardan u konsolidua dhe u fuqizua, duke u bërë rezik i vazhdueshëm për Maqedonin. Mbretëria Dardan ishte shumë aktive edhe në arenën politike, sepse ishte shumë aktive qoftë me aleanca të ndryshme dhe kjo e vinte para së gjithash rezultati
konflikteve permanente që kishin ata me shtetin Maqedonës, dhe shteti Maqedonas e kishte rival Dardanin, madje burime tregojnë që edhe Aleksandri i Madh, që njihet për pushtimin e lindjes, para që të nisej për ekspeditën e tij në lindje, ajo siguroi që të çetsonte Dardanët, pra u siguroi që ta ketë të qetë kufirin me Dardanët. Dardanët kanë zhvilluar një numër të madh të luftrave me Maqedonët, sidomos qoftë me Filipin e 2, Filipin e 5 edhe të tjerë. Është rëndësishme të theksohet se organizimin politik të Dardanisë njohim edhe përmes të dhënave tjera që na dhojnë burimet e autorëve antik, dhe para se gjithashtu është me rëndësi të përmendet fakti që në vitin 279, kur Galet po sulmonin Maqedoninë, mbreti Dardan, për cilin nuk na tregojnë burime se cili është ai mbreti Dardan, por i referohet si mbreti Dardan, i ofroi mbretit të Maqedon Persev një ndihmë ushtarake për 20,000 luftëtarëve. Dhe sigurisht që fakti që pretria Dardani, respektivisht mbreti Dardan, ishte në gjendje të ofroi një ndihmë ushtarake për 20,000 luftëtarë, kjo tregon që bëhej fjalë për një mbretëri që ishte mirë konsoliduar dhe para se gjithash një fuqi ushtarake e kohës. Kjo dhënë është shumë e rëndësishme për arsye se mbreti Dardan ja ofron 20,000 ushtarë. Do të thonë 20,000 ushtarë tregon që Dardanët e kishin një ushtri jashtëzakonisht shumë të organizuar, sepse ishte në gjendje të ofronte 20,000 ushtarë. Kuptohet që mbreti Maqedonas nuk e pranoi këtë ofertë të Dardanëve dhe si pasojë saj edhe ai u vrav pikërisht në luftë me Kalet. Operacionet mbrojtese dhe sulmet e mbretërisë Dardane kundër Maqedonisë vazhduan edhe pas vdekjes së Filipit të 5. The main sources, written sources about their political organization we have are very late and are always linked to the wars they fought against the Romans during against the Macedonians and the kingdom of Macedonia, so mainly the what we call the Hellenistic kingdom of Macedonia, because we talk about Hellenistic kingdom when we talk about Hellenistic kingdom they're of Greek culture but not always Greek location the Hellenistic kingdoms correspond to the area quite large where that Alexander the Great conquered, and he left to his former lieutenants, and all of them created different kingdoms. Obviously, for Macedonia, that was the original kingdom that conquered the rest of big part of the Eastern world and even of the West. So that kingdom was doing an expansion. I mean, do you remember that Alexander the Great reached India? But he also tried to, and especially both his father and all these successors, tried very hard to conquer Dardania. And then we know that there were kings, we have some of their names, we know that they had, we know quite well some of their battles, the battles they fought, those they lost, sometimes they won. Mospërputhja e interesave dhe luftimet me Maqedonët patën si rrjedhim lidhjen e aleancës së Dardanëve me Romakët, përkatësisht krijimin e aleancës anti-Maqedone. Aleanca anti-Maqedone, që e lidh në pranverë të vitit 200 para erës sonë, përbëhej nga Romakët, Ilirët, Dardanët dhe Atamanët. Në emër të Dardanëve, marrveshjen për aleancë e bëri Bato, biri i mbretit Longar. Në këtë mënyrë, Dardanët u përfshin në luftën e dytë romake-maqedonase. We see the political organization of that kingdom through those Roman or Greek texts about this fight. And why do we know them, especially through Roman sources? Because at a certain point, they would use the Romans to keep at bay the Macedonians. And that was kind of a mistake. When you say, you know, this famous say, the enemy of your enemy is your friend, didn't really work out with the Romans because, they helped them against the Macedonians, but then
because the Roman did not keep their word to give back whatever the Macedonians conquered in the Dardanian kingdom, then the Dardanian decided to fight back against the Romans also, and then they lost. I'm shortening a story that is very long and complex, but that led to the conquest of the kingdom. So we don't have a lot of elements apart from those I just mentioned. Alianța Dardano-Romake funcționai deri în cohon cu Romakët, kriuan provinzën Romake të Macedonis. Romakët, shinjitëri jugor, nuk u dhan Dardanove pjesët jugore të mbretris, përkacisht teritorit si Peoni, të cilat Dardanët i quanin të vetat dhe për të cilat luftuan kundër Macedonis për një kohë të gjatë. Reulta e Dardanove u shëndrua në konflikt të përhershëm me Romakët. Në kuadrë të luftës së dytë Macedono-Romake, sigurisht që Romakët ishin të zonën këtë kohë në luftë me Hannibalin, luftë cila ka ndodhur në kuadër të luftës së dytë punike, dhe gjatë përgatitjeve të tyre në luftën kundër Macedonisë, dhe sigurisht që ata filluan që të krijojnë alianca në mënyrë që ta përballonin më lehtë luftën me Macedonasit. Dhe në këtë kontekst, ata mbështetjen e parë gjetën tek Dardanët, pra që ishin armiqtë e përbetuar të Macedonasve, dhe kësisoj u kurrizua një aleancë rreth vitit 200, ku Dardanët morën përsipër që t'i sulmonin pra nga veriu Macedonasit. Pas përfundimit të luftës, luftë cila përfundon me fitoren e Romakëve, pra ngadhimin e Romakëve, sigurisht që Romakët nuk i mbajtin premtimet e tyre, dhe kjo bëri pastaj që miqtë e dikurshëm të kthehen në rival, dhe nga kjo periudhë pastaj kemi një periudhë e cila do të vazhdonte gjithsenjë e me shumë ti e largonte dhe ti përplaste pastaj interesat e Romakëve me Dardanët. Në luftimet kundër Romakëve, Dardanët u bashkuan me ilirët e tjerë. Pas fundit, themi, pas luftës së dytë Macedono-Romake, Dardanët e ndjekin një politik të pavarë në raport me Romakët dhe fillojnë të krijojnë aleancat e tyre kundër Romakëve. Kësisoj, ata fillojnë të krijojnë aleanca qoftë me Medet, qoftë me Etolet dhe me shtetin Ilir. Për gjitha këto aleanca ishin për të kriju një blok kundër Romakëve. Nonën tjetër, Romakët kishin interes të zgjeroheshin më shumë në drejtim të Ballkanit, dhe pengesa e parë e tyre ishin Dardanët. Dhe sigurisht që pastaj kemi disa përplasje në mes Romakëve dhe Dardanëve, ndër më të rëndësishme është ajo që njihet si lufta Dardanëve që ka ndodhur nga viti 75 deri në vitin 72. Që në histori njifet si luftra Dardane. Është rëndësishme të theksohet që Dardanët njifeshin si fis shumë luftetar, pra luftarak, dhe kjo ka bo që një nga legionet e cilat ishin në dorës dhe po përgatitishin që të sulmonin Dardanët, refuzoi që të merrte pjesë në luftë. Dhe kjo është një element tjetër që tregon për namën që kishin kriju Dardanët si luftetar të Zotit. Sigurisht që lufta përfundon me pushtimin e Dardanis, në nështrimin e Dardanis, me gjithatë mungesa një legioni, apo mungesa një sivu shtarake, stacionimi tyre permanent në Dardani, bërë që Dardania ta ruaj një pozicion gjysmë të pavarur, dhe kjo ka rrjedh ose ka vazhdu deri në vitin 28, kur Dardania pushtuat përfundimisht nga Romakët. Pas pushtimit e Dardanis nga Romakët, fillimisht ajo futet nën bot pjesë e provincës Ilirikut, ma vonë të Macedonisë, ndërsa në vitin 44, kur mendo që është kriju provinca e Mezis, bot pjesë e kornizave administrative politike të provincës e Mezis, ndërsa në kone dinastisë Flaveve, respektivisht gjatë sundimit të Domicionit, ka mendime të ndryshme se kur mund këtë ndodhë kjo, flitet për vitin, rrëz vitit 84-86, kur është kryu provinca e Mezise e përme, në kodrë të reformave që kishtë të bërë për Andorë i Domitian, pastaj Dardania bët pjesë e kornizave administrative politike të Mezise e përme.
deri në fund të shekullit të tretë, ka mendime të ndryshme se kur ka ndodhur kjo me reformat e Diokletianit, me gjas rreth vitit 296, kur krijohet provinca e Dardanis, pro provincë në vete. Sigurisht jo në territorin që dikur zënë të mbretëria Dardanis, pro me cunguar, Bifjola Nishi mbeti jashtë kësoj hapsire. E referuar burimeve epigrafike dhe gjetjeve arkeologike pas pushtimit të Dardanis nga Romakët. Për një kohë, Dardania mbeti jashtë vëmendjes së prandorisë romake. Vërejen ardhje sporadike të popullatës kryesisht administrator. Vetëm në fund të shekullit 1, respektivisht në fillim të shekullit 2, Romakët e kthejnë një vëmendje shumë të madhe ndaj Dardanisë, si rezultat i minierave të pasura. At the way the army here, the Roman army, was to deal with the local people. They were not fighting them. They were protecting the roads. So it's a mining area. So it was exploited a lot, even near Krasnaya. So they were there for that. But they had to be nice with the people because they were all, you know, especially in the third century, they all became Roman citizens. So that was not the problem. So the integration in the Roman empire, what we call Romanization, was not contradictory with the respect due to your local culture that was still very much alive. Sindikoi pushtimi romak në peizazhin kulturor, shoqëror dhe ekonomik të Dardanisë në shekujt që pasuan. Pushtimet romake janë shoqëruar edhe me procesin e romanizimit dhe Për fatë të mirë, kë proces nuk ka arritur të shkonte deri në fund sa i përket shqiptarve, respektivisht Dardanëve në këtë kontekst, më si po flasim për Dardanët, sikurse që kishte shku për shembull te Dakët në Thraki. Dakia u romanizua tërsisht. Ndoshta vetë fakti që Dardanët kishin krijuar me koncept të fuqishëm dhe jo vetëm Dardanët, po edhe Taulantët edhe Ardianët, një vetdije të një shteti që nifet përmes mbretërive, si mbretëria Dardane, mbretëria Ardiane, mbretëria e Enkelejve, e Taulantëve, ata nuk u romanizuan në kuptimin politik se e kishin një vetdije politike dhe e thash më herët Roma u detyru t'i merri edhe t'i respektoj to elemente edhe në kuptimin e emërtimit të provincave. Prandaj, bazë të këtyre që po i përmendim argumenteve, mund të themi se procesi romanizimit sado që i preku dhe ndikoj edhe në mes tjerash edhe në transformimin e Dardanëve në arbër, nuk e qaj deri në fund dhe si rrjedhimisht, shqiptarët arbër të mesjetës nuk në dalin popull të romanizuar, si kurse që ndodhë me Dakët, sikurse që ndodh me galet, me popujt e tjerë. Pas pushtimit romak të Dardanisë, ata futën konceptin e municipiumeve, si pjesë e praktikave të tyre administrative dhe të zhvillimit urban. Municipiumet ishin një formë e qyteteve vetë qeverisëse brenda sistemit provincial romak. Me ardhën e tyre kanë filluar dhe ndryshimet, posaçërisht në skemën urbanistike, pra edhe në Dardani, ato të cilat ne sot mund t'i dëshmojmë edhe në bazë të zbulimeve të fundit, sidomos këtu në Ulpian, po edhe nga hulumtimet e mëparshme, e ku unë mund t'a theksoj municipium DD, lokalitet ky që është dikurat 65 km në veri të Kosovës dhe në 27 km në veri lindje të Mitrovicës së sotme. Municipium Dardanorum, një qytet që ka pas një jetëgjatësi relativisht të shkurt, mendohet vetëm 4 shekullore, themelu pra në minerave, do të thotë dije se kur kanë ardhur ata ka patur edhe aktivitete minerare edhe nga popullata dardane, mirë po jo në atë nivelin teknologjik që kanë zhvilluar romakët, dhe kjo ka qenë, do me thonë, një qendër kryesisht minerare dhektare, edhe aty ka patur edhe një skem urbanistike të një qyteti të përmasave mesatare,
nga të cilat kanë mbjetu forumi I saj, pastaj kemi një bazilik civile apo urbane, por ka dhe gjurëm të tempojve dhe ndoshta nga këto të luajshmet përveç materialit të luajshëm arkeologjik që ka dalë me bollëk, vlen të theksohet edhe një mbishkrim epigrafik shumë I veçantë sepse është një mbishkrim në gjuhën e greqishte antike për Antinohin, I cili komemorohet aty dhe është një indikacion se Antinohi që ishte ndoshta mund ta them një mik shumë I veçantë I prandorit Adrian, vdes mënyrë aksidentale në Azini të, edhe pastaj ky Adriani ka ngrit tempull gjithandej për të edhe ka shumë mundësi se ka ngritë një tempull edhe në municipium Dede apo municipium Dardanorum, pra ky qytet antik cili ka marrë emërtimin bas të arealit edhe pastaj mund të them se pas fundit të shekullit të 3, fillimit të shekullit të 4, nuk e kem të qartë braktisët, por për çfarë arsye braktisët këtë nuk e kemi të qartë. Integrimi në sistemin ekonomik romak lejoi rritjen e tregtisë dhe prosperitetit. Dardania u bë pjesë e rrjeteve më të gjëra tregtare romake. Është një zbulim I rastësishëm që ka ndodhur në pjesën e brekut të qytetit të lashtë në Palestinë, në Izraelin e sotëm. Palestinën e lashtë në Cezare është një zbulim që është bërë në vitin 1993 nga një ekip I arkeologëve të në New York, pra hulumtim në New York, pranë portit të vjetër të Cezares antike, kur janë identifikuar gjurmët e një anije të fundosur dhe në mesin e gjetjeve të shumta janë edhe disa ingote të plumbit, ndiku 6 sosh dhe profesori tashme Ndjer Rabner, profesori Ndjer Raban ka arrit me identifiku se këto kanë qenë ingotet të plumbit të sjella nga Dardania edhe sigurisht gjatë kohës e prandorit Domitian, mbas edhe të mbishkrimit të ngravuar në këto ingote me abrevimin apo shkërtesën Met Dard Metala Dardania. Nuk mund ta theme me siguri a kanë qenë nga minjerat e municipium DD, se ato mund të kenë qenë edhe nga minjerat e Ulpianës së sotme, po si do që tjetë, emërtimi Metala Dardania është një emërtim që të regonë se në atë kohë, pra flasim për periodën e hershme romake, pra shekullin 1-2, dhe posaçërisht pastaj në pjesën e dytë të periudhës romake, që quajmë periudha vonë romake, shekulli 3-4, Dardania me Ulpianën, përkatësisht edhe me municipium DD, kanë arrit që të ekstraktojnë dzeje të shumta, natyrisht në sasi më të vogël ari dhe argjend, në sasi shumë më të madhe në plumb dhe në zinc, dhe kanë arrit të tregtojnë këto dzeje edhe në formë të ingoteve, deri tek brigjet e Mesdheut, pra në territorin e Bregdetit të Izraelit të sotëm, dhe më sa unë kam informacion, këto ingote, plumbi, gjendën të ekspozuara tek qendra muzeale në qytetin Haifa, është një qendër për kërkime arkeologjike në New York, edhe shpresojmë se në të ardhmen ndoshta dhe mund të dërgojmë një ekip për të shiku mundësin që të marë më shumë informacion për to, epse jo dhe ti bëjmë ndo një replik për t'i sild në Kosovë për t'i ekspozu. Në këtë ko, u përmirësuan edhe lidhjet me provincet e tjera romake. Du t'u bëjë me dije se pikrish këtu të kjo pjesa ku janë t'ekspozuar këto sarkofag, e kemi edhe një sarkofag të veçantë të mërmerit të bardhë, një cilësie shumë të lartë, dhe jemi tashme të sigurt se ky mërmer vjen nga ishulli që sot njifet ishulli Marmara, po në lashtësi është njohur si ishulli Prokonezis. Pra, shifet se këtu ka pas një shkëmbim tregtar me të gjitha anët, fati I Ulpianës në veçanti është se ka qenë edhe dhe e vendosë një pozicion shumë të rëndësishëm geostrategjik, një
vend që unë e them pikë gravituese, komunikuese, një njëjë ndërlidhëse, pra edhe me bregdetin mes dhe, për mes bregdetit Egjeut, jon Adriatik, ndërsa në drejtim të Veriut, të territorit të saj, pra kemi edhe lumin Danub. Mund të themë shumë gjëra për arealin e Dardanisë të Dardanët, por duke qenë i fokusuar kryesisht në studimet e antikitetit të vonë, pra flasim për periudën e pas romake, ose që një ndryshe dhe si periuda e Bizantit të hershëm, e disa historianë quajnë edhe mesjet e hershme, përfshin një periudë kore prej shekullit 4 dhe shekullit 6 të erës tonë, mund të them se ka pas në Dardani edhe shumë zhvillime, ndryshime, e mbi gjitha transformime, qoftë në aspektin social, ekonomik, po së shërështë religios, pra nga paganizmi, kalimi në monoteizm, konkretisht në krishterizm, por edhe në aspektet të tjera, por gjithnje duke rujt originën, autotoktonin e trungut dhe të unitetit etnik. Ndryshime dhe zhvillime të rëndësishme pati edhe në praktikat edhe besimet fetare. Me pushtimin e këtyre trojeve nga romakët, normalisht që ne ballafaqohemi me një ndryshim me transformime të ndryshme religjioze po ashtu. Rrjedhimisht tek Dardanët ne në fazën romake vazhdojmë të njohim disa kulte lokale, disa prej tyre janë një kult shumë i rëndësishëm është kulti i Dea Dardanikës, e cila është prezente me një numër konsiderueshëm të mbishkrimeve në zonën e Kosovës. Po kemi mbishkrimit po ashtu të Dea Dardanikës që janë gjetur në pjesë tjera të territorit të Dardanisë, sepse siç e dim, Dardania përfshinte një pjesë të madhe edhe të Serbisë jug-lindore dhe jugore, të Maqedonisë veriore, pjesën veriore pra këtij regjioni, dhe një pjesë të vogël të Shqipërisë veri perëndimore. Mirpo, gërmimet e fundit kanë treguar pra një numër një shpërndarje religjioze dhe këto gërmime kanë tregu po ashtu për një perëndi tjetër që është perëndia Andin, të cilin në Kosovë kemi të dëshmuar përmes dy mbishkrimeve, njëri që është zgjetur në Kaçanik kurse tjetri në Vushtri, dhe perëndi tjera lokale. Pastaj Dardania po ashtu ka pas popullata të ndryshme të cilat kanë jetuar këtu, tazom ne kemi qenë kontakt afërt me Trakasit, Maqedonët, Dakët e të tjerët dhe prandaj në Dardani shohim edhe përëndi tjera, qoftë lindore, qoftë me motive trakase, qoftë me motive nga pjesë tjera po regionit tjera. Mirë po, se përket religionit të Dardanët, vrejhet që religionit Dardan ka vazhdu me rujt një lej përmbajtje lokale, sepse edhe më orë në romakve janë pikrisht romakët, janë udhëhecit beneficiar, pra të stacionin beneficiare, beneficiaret konsulore ata cilët dedikojnë më së shumti për Perëndinë Dardane. Kjo sigurisht që është një shenjë respekti që romakët kanë dashur me tregu për popullatën lokale në mënyrë që një farforme ta blejnë paqen sociale. Mirë po, në anën tjetër, duhet të theksohet po ashtu që me ardhmën e romakëve ndryshimet janë të mëdha dhe këtu shohim pastaj edhe prezencën e kulteve romake, sidomos në Ulpiane vrejmë shumë prezencën e kultit të Jupiterit, pastaj kemi evidentuar po ashtu prezencën e kultit të Merkurit dhe shumë perëndive tjera, pra një numër i madh i mbishkrimeve epigrafike na kanë treguar që prezenca e perëndive romake ka qenë kogja mirë shpërndarë në Kretë Dardaninë. Përhapja e krishterizmit në Dardani. Koha të ngjarë të filloi gjatë periudhës romake, pasi feja fitoi ndjekës brenda perandorisë. Komunitetet e hershme të krishtera filluan të formoheshin në qendrat dhe qytetet urbane. Me periudhën e tolerimit të krishterizmit që fillimisht bëhet me ediktin e Milanos që njohim ne në vitin 324 kur edhe lejo dhe tolerohet krishterizmi dhe gjatë periudhës së sundimit të perandorit Theodosi i Madh mendohet se diku aty mes viteve 379 392 zyrtarizohet dhe sankcionohen të gjitha besimet tjera politeiste dhe zyrtarizohet besimi krishter dhe që nga kjo periudhë, pra flasim për periudhën e fundit të shekullit të 4, me pastaj edhe me Justinianin e Madh,
pra shekulli 6 është ajo periudha që fillojnë edhe ndryshimet, transformimet, ka edhe tradit, por kryesisht është inovacioni në arkitekturë dhe ne njohim si ndërtimet paleokristiane e të dalushme, posaçërisht tek monumentet dhe faltoret të cilat kanë qenë, mund ta them, fillimisht objekte ku janë mbledh për çështje të caktuara popullata, qoftë edhe si gjykatore, por pastaj kalojnë dhe transformohen në bazilika të mirëfillta të krishter. Perandori Justiniani i Madh ka qenë perandori i cili ka vazhdu rrugën e trasuar nga perandori Konstantini i Madh, që të dy i lirë, me konkretisht Dardan. Konstantini i Madh edhe themelus i Konstantinopolis. Dëshmit e para të prezencës e komunitetit të krishter në Dardani i kemi me martirizimin e Florë dhe Laurit. Pra ishin dy vëllezër binesh, cilët erdhën në Ulpion për të ndërtuar një tempull me porosinë e guvernatorit të provincës. Pasi kishin ndërtuar tempullin, ata i shkatruan idhujt pagan dhe vendosen kryqin duke e kthyr simbolikisht tempullin në një kish. Sigurisht që kjo e irritoi shumë administratën e provincës po dhe të qytetit dhe pasi i morën në pyetje dy vëllezërit, i torturua dhe i hodhën për së gjalli në një pus, duke mbuluar me dhëllat ta vdiqën nga asfiksioni. Pra, ka mendime dyshme se kur ka ndodhur kjo, ngjarje për cilën na flasin burimet kishtore, mirë po, mendimi më i përafërt është që kjo mund të ketë ndodhur në gjysmën më së lartë, në gjysmën e dytë të shekullit të dytë. Por kjo është dëshmia e parë e prezencës së një komuniteti të krishterë në territorin e Dardanisë. Nëse merret pastaj parasysh fakti që gjatë prezencës së tyre në Ulpion, gjatë kohës sa kanë vazhduar punimet në ndërtimin e tempullit, atyre janë bashkullë një numër i madh i një komuniteti të krishter, për cilën e thojnë burim që dikun rreth 300 janë martirizu, pro flet për një prezencë kohëgjatë madhe të krishterëve. Pastaj pas vitit 313, kur perandori Konstantin me diktin e Milanos e lejon krishterizm, pra nuk përndiqej më nëse ishte i krishter, dhe në koncilin e Nikis, i cili është konvoku nga vetë perandori Konstantin në vitin 325, ne kemi edhe prezencën e peshkopit të Dardanis që ishte prezent në atë koncil. Kjo është një dëshmi tjetër të regon që Dardania në aspektin kishtar ishte vetëm tani me gojë mirë organizuar dhe ekzistonte një komunitet i tërë. Por kur pushoj se përmendori koncepti i Dardanëve? Emri Dardan vazhdon të ruhet edhe në kuptimin politik, po edhe në kuptimin në kuptimet tjera organizative në kuadrë të perandorisë romake. Na e dim që mbretëria Dardani kishtë lënë gjurmë të fuqishme në historinë e gadishullit ilirik dhe romaket, si kurse edhe pushtu si tjerë Bizantin të ma vonshëm, ishin ndikuar dhe naturisht ishin të dashur të marrin parasysh realitetin e tillë. Kështu që romaket duke e ditur historin e shtetit të Dardanis, shtrirjen territoriale, nuk e zhduken këtë koncept edhe për një kohë të gjatë deri në periudhën e mesjetës dhe në vitin 279 e formuan provincën e Dardanis. Pra, provincia Dardanis, edhe pse në kuadrë të sundimit romak, nënkupton të në vete një pjesë të ati bagajit historik që kishte ajo Dardania dikurshme, naturisht si që thash e të kurur në kuptimin territorial dhe e zavendësuar më vonë me një term të ri me termin Alban. Cilat janë argumentet e këti kontinuiteti që dëshmon lidhshmërin dhe vazhdimësin e Dardanëve në Arbror? Njëri ndër këto koncepte është elementi kulturor, elementi gjuhësor, elementi historik. Nësi shkojmë ra, nga elementi historik, formimi i etnosit arbëror në teritorin e Dardanis është i njajtin e të njajtin teritar. Ne nuk kemi dyndje të popullë
po mendej autoktan që siç janë Dardanet që kanë lëviz, kanë shku dika dhe mandej kanë ardhur arbrit. Është e njajta popullate që dhe në kushte dhe në rëthana të një presionit të fuqishëm nga fiset barbare e se fundmi edhe ato slave që ndikuan në ndryshimin edhe të strukturës paketnike, por edhe në aspektet tjera të ndryshimit të emrit, bën që ata të mbesin po thuaja të njejt saj për këtë brumit. E tash, kjo është ai element pra që dëshiroj ta potencoj se nuk kemi levizje ose ardhje përveç popujve slav në territorin e Dardanis antike. Populata autoktone Dardani është e njejta e cila transformohet më vonë në arbrit e mesjetës. Kjo është ai argumenti historik. Nuk ka asnjë burim që pretendon se Dardanet kanë shkuar dika dhe kanë ardhur mandej arbrit e mesjetës. Pra, sikurse që kemi burime për dyndjet e ostgotëve, vizigotëve, slavëve, hunëve, hungarezëve të tjerë, nuk kemi. Dhe kjo është një fakt i pamohshëm që tregon për kontinuitetin historik. Elementi tjetër i kontinuitetit në mesjet të Dardanëve në arbrit e mesjetës është fakti se kultura e Komanit, si një kulturë e shekullit 8-12, e cila e përbën një hall të lidhshmërisë në mes të kulturës ilire dhe kulturës arbrore, është dëshmi e gjallë e transformimit gradual të ilirve, rrjedhimisht edhe të Dardanëve, në rrethana të reja në një popullat që ka edhe emrin tjetër, e ka emrin Alban në bazë të një fisi i cili tani është i njohur dhe i perceptuar nga Romakët me këtë emër, e përmend edhe Ptolemeu, pra ndena bllaç si emërusi përbashkët i këtyre popullatave që mbështeten mandej në emrin Alban. Elementi tjetër i kontinuitetit në kulturën e arbërore të hershme dhe i lidhshmëris me Dardanët është i lidhur edhe përmes aspektit gjuhësor. Gjuha Shqipe është dëshmuar si gjuhë indo-europiane, madje gjuha më e vjetër e trungut indo-europian, dhe zakonisht ata që e mohojnë këtë lidhshmëri potencojnë faktin se nuk kemi shkrime nga gjuha ilire. Është e vërtet që shkrimet nuk i kemi ose nuk i kemi deshifruar, ose nuk i kemi zbuluar, por kjo nuk do të thotë që s'ka ekzistuar gjuha ilire. Dhe nëse nuk e njohim si të shkruar, e njohim në forma tjera, e njohim në formën e toponimeve, andronimeve, hidronimeve, oronimeve, pra që kanë bërë gjurmë. Pra, a janë shqiptarët e sotëm, pasardhës të Dardanëve? Koncepti politik i Dardanis ndron në kuptimin e nominal të emrave, por nuk ndron në kuptimin e brumit etnik që e ka si popull. Prandaj, nëse flasim për Dardaninat antike, flasim për arbrin mesjetare, flasim për shqiptare të kohës së re, që për shkak të rrethanave, ndryshimeve, pushtuesve të ndryshëm, në kuptimin e emrave ndryshojnë, por në kuptimin e bërthames dhe brumit e kanë një kontinuitet të pandërprer dhe atë një kontinuitet që dua të potencoj si emrim së të përbashkët, kontinuitet të restrikcionit të të kurjes territoriale. Dardania ose Kosova e sotme nuk është Dardania antik, është vetëm një pjesë e saj, nuk është krejtansia. Kontinuiteti politik etnik i Dardanis është i pandërprer dhe i vazhdueshëm që nga periudha e antikitetit, që nga periudha ilire, periudha e bronzit e deri në ditët e sotme.